e drejtojnë trajektorën e gjithë rrugës. Cila është përgjigja juaj? E para, unë mendoj se lufta, agresioni rus në Ukrainë e ka bashku Evropën me shtetet bashkuara të Amerikës, nështë për herë të parë në mënyrë shumë të fuqishme edhe pa ekuivoke, domthonë, pa me dyshje. Dhe për herë të parë nështë që kemi BE-n dhe shtetet e bashkuara të Amerikës në unison të plot saj për këtë dialogut, përkatësisht saj për këtë Kosovës. Sepse kemi pas gjatë dy dekadave të kaluar të shekullit, kemi pas edhe krisjen këto raporte, kemi pas edhe qëndrime, mui me thonë, kogja vetanaket, BE-s ka shi shtetet bashkuar dhe anasiltas. Por kësaj herë, unë mendoj se duhet Kosova politike, duhet të shfrytëzoj këtë unitet midis BE-s dhe shtetet bashkuar të Amerikës, natyrisht të ndëgju këshillat e aladve, këshillat e miqve, si që është ambasadori Hovenier, i cili nuk është vetëm një ambasador i thjeshtë i shtetet bashkuar, por që është një njohës i thellë i raporteve Kosovë-Serbi, përkatësisht njëri i cili ka marrë pjesë në procesin e Vjenës. Sepse ky mund thuhet që është edhe një ekspert i kësaj çështje, i cili një detajet e këti raporti, prandaj mirat mirës është që kryeministri Kurti, jo me thonë për shkak ndo një pozicioni politik ose ndoj lufte politik ose, po e pakta që duhet moj zoti Kurti, duhet të filloj, të ndroj kursin e ti politik, sepse anija të cilën aj po e drejton për mbytet. Praktikisht, ne që vërisje shumë e dobët mëna, pa asë një rezultat, themi,